fakt po sulmohen në këto momente dhe po hyn në fushën e lojës për të vetë mbrojtur. Këtuar me njërë pas përfundimit të këti takimi, duket në fakt sepse po goditen me mjete rrethanore, ndërko që jashtë stadiumit po goditen me gur në drejtim të tifozve të Tiranës. Situatë mjaftë tensionuar pas përfundimit. Okej, këto janë edhe pamjet live. Bashkim, kemi asistuar në përfundimin e këti takimi, por me sa shoh tifozëria ka shumë probleme, një ndeshje e cila më shumë se spektakli ka gjeneruar tension. Po, këto pamje janë të pa pranueshme, të pa tolerueshme. Aq më tepër, midis këtyre dy tifozërive të cilat kanë qenë dhe shembull. Nuk e kuptoj këtë lloj tensioni, nuk e kuptoj këtë acarim të pa nevojshëm krejt kotë, duke e zbehur, domethënë atë sfond të bukur të parandeshjes, tifozët e Vllaznisë në Ikra, tifozët e tjera. Por se kjo është dhunë e pastër, e pa pranueshme. Nuk e di, ndoshta forcët e rendit. Unë besoj do të gjepën një policë, por nuk po rrezikojnë që të përplasen dy tifozërit në fakt. Ja, duke u shohim kanë në fushë edhe tifozët e Vllaznisë. Nuk mund të organizohet kështu.